Pyes Jurgeni, një djalë i cili më ka shkruar në Instagram. Si je? Mirë. Dhe WhatsApp mos dëgjoj si një në WhatsApp. Mirë, si je ti? Mirë, mirë se vjeta. Arsyeja për te këngës, unë ju uroj shumë suksese në karrierën e ti Jurgenit. Jurgeni ka një histori jetë që fshihet mbas kësaj këngë, mbas këngës Mos u dorëzo. Cili është motivi që ti ke bërë këtë këngë? Atëherë, motivi. Unë para disa kohësh isha vetë në një gjendje jo shumë mirë, ose një gjendje kritike, kisha probleme shëndetësore. Çfarë problemi kishe? Më sakt isha me këtë smundje në shekullit me kancer. Ishe me kancer? Po. Edhe... Sa vjeç ke qenë? 20. Pa i boj 20, do më thonë, aty aty. Sa vjeç e tani? Tani jam 22. 22 vjeç. Do më thonë, ka shumë pak kohë, një vit e gjysë që... Zbulove thonë, që ishe me kancer? Që ja kam byllë mjekimet, një vit, 2 vjet, po thuj se tamam. Ku e kishe kancer? Ishte leucemin, që ose ja keni ti, po, ishte akutesh, do më thonë, shpejt. Edhe fillum, do më thonë, nga hiqi, ja nisëm nga hiqi, thjesht nga disa probleme që dollën këtu në qafë. Aty fillum ato procedurat, vizitat, sa këte janë e. Këtu zgjedhëm do të zgjedhë, edhe një, si që janë gjona. Edhe do t'i rumë, të lërgoheshim, do më thonë me këto, me miqë, me forcat tona, të lërgoheshim për një Itali. Edhe aty, do më thonë, fillum procedurat, vizitat, dhe isa arritëm këtu. Dhe ti sot ja ku je dhe ti këndon për tjerët. Ti je totalisht plotësisht i shëruar? Po, po, tani po, dhe më thonë pas transplantit, sepse këto që kanë këtë problem, duhet që t'jenë më, dhe më thonë, të sigur, siguri 100% s'ka në mjekësi, po që ta kena të sigurin më të madhe, duhet bëjnë një transplant të palqës kurizore, edhe pas ati, dhe tani jam mirë, që qërë zotit jam mirë. Jeton Tiranë? Këtu student, dhe më thonë, po si origin jam nga Klosi. Për histori. Për histori. Historian i arshëm. Historian i arshëm. Në dy vite ka ndodhur, i bie që ka ndodhur shumë gjëra në jetën tënde. Në dy vite ishte. Si mund t'i përshkruash? Nëse, duke qenë se edhe historian, më bëj pak historikun e kësaj, e këti dosha dy vjeçarit me më shumë adrenalin që ke jetuar në njërë. 20 vjeç për vesh. Unë po ta bëj këshu, ishte si një eci me makinë, e shpetë, por që shkoj drejt Hunerës, shkoj drejt në gjysëm, aty në beti. Dhe unë dola makina ra. Dhe thënë ishte, duhet edhe fati. Duhet edhe fati, ndime e Zotit janë shumë gjona që optimizmi duhet t'i kesh gjitha. Kush të dojti afrën e gjithë? Da, a ishtë, më thashtë ta lej për më vonë, po që a i që du të falenderoj është familja ime dhe veçanti i vllajim. Do më thonë, a i është gjithë shka. Në qofë sa i nuk dhe ishte pranë meje dhe me mu, unë sot nuk dhe isha këtu. Se qëfar bërë i vlajë? A i... Sa vitë është vlajë? Vlajë është 5 vjetë me masë, unë është 27. Do me thonë, a i që kur mu më dollën problemet e para, nuk rrë është i skujdesurit për mu. Më kanë ndjekur që kur kemi ikë në Itali dhe jemi këthyrë bashkë, pasi e ne kemi net 15 muaj, gati një vite 3-4 muaj, edhe a i më ka dhuruar edhe që lizat. Do më thonë që ose zdo ishte aji... Si e ka e më vlaj? Julien. Do më duhet ta përshëndes shumë dhe... Ti them që pa të unë jam asgjo. E, dashuria vlezërve është vërtet e madhe dhe motor e vla sigurisht, por ne këtë të vlezërve kemi problem. Unë ato kisha, po njësa për 100. Mirë, ti a dole, ja ku jemi sot, ti këtu sot dhe këtë klipit, Mos u dorëzo, që është të temi një punë modeste, e jotja. Se vendose që ti këndosh kësa historie dhe t'japësh këto mesaje? Po tani, duke, do më thonë, kur e nisa të them, tani ishim nga fillimi. Nga fillimi. Këtë këngë, teksti kësa e këngë ka nisë në spital. Në spital. Që unë isha në spital akoma dhe isha pa e bërë transplantin. Në Itali? Në Itali. Po isha akoma në gjendjet e ilaqeve, kemioterapive, këtyre gjërave. Edhe e nisa, nuk e kam përfundu gjithin, dhe më thonë spital, po idet ja kisha nisë aty, pastaj duke ditë se sa probleme, sa dhimbje, sa dëmë kisha unë trupin tim, dhe se si ishte gjendja ime emocionale, shëndetësore, mendova që është më mirë që unë ta bëj një këngë tillë,
edhe që them gjitha tyre që sot për fat keq mund të jenë duke luftuar, mos dorëzohen, optimizëm për diçka shumë e madhe për këta postë. Po gjete forcën të shkruash mesazhe për tjerët, ndërkohë që vet nuk e diet, do të thënë nuk e diet ç'të priste. Them forcën. Doja s'pari unë doja ta humbja mendjen nga ajo që kisha. Doja ta largoja mendjen nga ajo që kisha duke menduar për gjëra tjera, harroja këtë që kisha, domethënë. Kjo ishte më e mira. Në qoftë do mendoja gjithkohës kam këtë sikur s'kishte sens. Ishte kombatere, ishte okay, le të vdes dhe kaq. S'kishte çfarë bëshe. Se mënyra si i tregon ti është kaq e çiltër edhe në fakt është njëkohësisht. Nuk është forcën ta jep Zoti, se unë domethënë kit kur isha këtu pa usmur, kisha frikë bëje gjithpan, ishi rik vogël. Shkova atje bona shumë gjona që si kisha menuar në herë se ç'a jon. Jo që do i bëj unë, do i kaloj vet. A ndryshon perceptimi për jetën pas të tilla ngjarjes? Un jam tip i rrëmbyr. Do që të flasim, un jam tip i rrëmbyr, domethënë nxitohem. Mund të kem momente që mund nxitohem, domethënë dhe nuk e mendoj shumë gjatë për shëndetin tim. Po, që ndryshon sepse edhe pasi të shërohesh, njeriu duhet bëj kujdes për veten. Un kam disa gjëra, disa rregulla që i kanë thënë ato doktorët dhe duhet i zbatoj. Jo, përveç asaj, them në përgjithësi, je bërë më i mirë ti? Se di, kjo vetat me pyet tjerit. Jo, ti. Më i mirë mu ka duk vetja për herë. Jo. Je bërë më i mirë, më i dashur, e vlerëson më shumë një fjalë të mirë, e vlerëson dashurinë, e vlerëson qirtërsinë në raport me njerëzit. Po, sigurisht. Unë gjithmonë kam qenë tip që i hapur me njerëzit, shumë i shoqërushëm, do më thonë, nuk kam qenë nga të tipet e mbyllur që kanë tek i shok edhe, do më thonë, e mbyllin. Gjithmonë kam pas kontakte me shumë njerëz, më pëlqen të njihja njerëz të rinj, kaloj eksperiencat e reja. Gjatë kohës ishe atje, i e lutur Zotit? Pa fund. Po si lutë Zotit, kujt do i lutesha? Do më thonë, nuk e praktikoj, do më thonë, të lutëm, thjesht besimin Zotit e kam... Të palëkundur. Kishe frikë nga vdekja? Do më thonë, së frikë nga vdekja kemi gjithë, po në moment që po të dukej sikur... Shiko, ishte një moment. Po shkoje këtej, ishte i moment ku, do më thonë, isha një nën këmbë, kisha nuj, po mbytesha, tjetërën e kisha, jo nuj, do ishe kisha jashtë. Dhe këtu ishe, kishte disa momente ku për shembu mund kishe, ishin ato dhimbjet, problemet e papërballueshme, do thonë, të pa imaginueshme, që dhe doktorët, ngritin duart lartë dhe thonin, qa të bëjmë, s'kemi qa bëjmë tjetë, ti kemi bërë gjithat mund shumë që vetëm duhet më duru. Normal që më mirë thoja, në herë mund thoja, me vete mund thoja që më mirë... E këthja thejtë dhe s'më mirë të vdes të mbyllë. Më mirë të mbyllë, dhe më thonë për momentin. Ishte momentale, pas te mund bësh e pishman gjithmonë, po... Dhe ishte diçka momentale që duke pas... S'po jep një zgjidhje, dhe më thonë, se kur vinin doktorët dhe... Po ta bëjmë këtë, dhe më thonë... Kisha atë shpresën që, okej, po më bëjmë këtë dhe do qetësohem. Po momentin që thotë atë doktorë që s'kam qatë bëjmë, vetë me dhënë e vijë stani edhe, jenë regullë. Kjo është historia e Jurgen Çipit, një djali që ka bërë këngën Mos të dorëzo në YouTube, e gjeni këngën Mos të dorëzo, është një këngë e cila, përveç se këngë, është historia jetuar e një 20 vjeçari, që, si që thotë vetë, isha me një këngë afër mbytjes dhe një këngë tjetër në tokë, historia 20 vjeçari që vuante në leuqemi akute, që në spital shkruajti këtë tekstin, e kësaj këngës, kënga titullohet Mos të dorëzo, dhe nuk e dinte do jetonte, apo jo. Dhe ja doli fal fuqis, fal besimit në Zot, edhe mbi gjitha fal familjes. Unë tani, unë të uroj, ti do vazhdosh me muzikën? Po pa tjetër, më thonë, muzika ka qenë ëndra ime gjithmonë. Unë kam qenë marrë me muzikë, me këto këngët e thjeshta, fillim. Mu desh të ndërpreja për këto probleme që kisha dhe besoj që tani mendimin e Zotit nuk do ndërpres. Unë uroj që ti të vazhdosh, pse jo edhe të kesh sukses. Ashtu shpresoj, më thjesht, të shpresoj që këngët e mia të arrit ta kesh edhe në karrierë. Ajo do. Jo tani, vërtet është frymëzuese mënyra se si ti e tregon këtë, thjeshtësia që e tregon dhe elementët kyç që të ndihmuan ty t'ia dalësh. Në fund fare është vërtet që guximi thyen çdo barierë. Dua edhe një herë t'ia thuash të gjithë atyre njerëzve që po na ndjekin, që janë vetë
me probleme janë shtuar ndjeshëm rastet e sëmundjeve. Tani para se të them të, nëse do më lejosh, do bëj vetëm një falënderim. Po more, sa të duash. Do të falenderoj herë gjithë shqiptarët, çdo njerëj, gjithë shqiptar që kanë kontribuu për shëndetin tim. Pse ka zbër, po, është bër publik si rast? Po, ka qenë bër publik si. Jo në televizion, por ka qenë në rrjetet sociale. Ka qenë rast në rrjetet sociale. Okay. Edhe unë duhet t'i falenderoj gjithë çdo njeri që ka kontribuar, qoftë nga ana cila ka qenë vlera, qoftë nga ana monetare, qoftë nga ana, qoftë një lutje që mund të ketë bërë për mua, qoftë një mesazh që mund të ketë bukur kjo. Mund të ketë dhënë për mua. Duhet t'i falenderoj shumë. Jam shumë, nëse do t'i nis me emra, unë smaroj, duhet një 3 orë emision. U deshën shumë para? U deshën shumë para. Tani e të ndihmuan njerëzit. Po, kanë ndihmuar njerëzit. Pa njerëzit nuk do kisha arritur këtu. Pa njerëzit këtu në Shqipëri dhe pa shqiptarët në Itali nuk doja kisha dalë. Do kanë ndihmuar gjithë. Në Itali, në Angli, kudo. Wow, fantastike. Një duartërkitje akoma më të fortë për gjithë shqiptarët që kanë ndihmuar Jurgenin. Bravo, bravo, keni bërë një gjest shumë të mirë. Tani për të dhe një herë mos u dorëzo klipi kanalit jot. Jo, është në arkiva Shqip. Te arkiva Shqip, mos u dorëzo Jurgen Çipi, është kënga e tij, e cila është një histori e jetuar personale e gjitha dhe që është një lloj frymëzimi për gjithë ata që fatkesisht ndodhen në rrethanat që ai ka qenë përpara 2 vitesh. Të lutem te ajo kamera atje, do i thuash njerëzve një mesazh të fundit. Atëherë do t'ju them gjithë atyre që po luftojnë, fatkesisht po luftojnë me smundjet e vështira, me kancerin ose me ndonjë smundje tjetër që është e vështirë, është e rrezikshme. Thjesht nëse ke një ëndër, lufto për ta realizuar. Nëse tani e keq, mendoj që nesër do bëhesh mirë. Lufto fort sepse forca që ti ke brenda është më e madhe se ajo që sa ajo dhimbje që ti ke tani nga smundja. Kështu që lufto, mos u dorëzo sepse ti do ja dalësh. Nuk kam çfarë të them më shumë. Fjalë magjike, ndjekim për herë të fundit pa publicitet dhe rikthehemi sërish në ata pod. Bravo të qoftë dhe jam i bindur që do ecësh ne. Shumë faleminderit. Si do që ti. Faleminderit. Mirupafshim.